هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. صلت إن شاء الله دفلاسن فر لفتن أهنينت për të cilën luft edhe Allahu Gjeleshanu ka zbrit ajet kuranor, ku të regon se në ditën e Hunenit muslimant janë mbështetur në numrin e madh të tyre edhe me njëherë vindë dështimi. Dhe pastaj Allahu Gjeleshanu, pasi që muslimant organizohen dhe u rikujtohet gabimi, më njëherë Allahu Gjeleshanu në të njëjtën luft e sjell fitore. Pra, tani jemi në vitin e 8 si pas hijretit. E përmendëm ne në mësimin e kaluar se Allahu Gjeleshanuhu i solli Muhammedit sallallahu alaihi wasallam bashk me muslimanve fitore të habitshme me çlirimin e Mekës. Rrethonat ishin krejtësisht për luftë, por Allahu Gjeleshanuhu e bëri që ata t'i nështrohen Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mua ta personat të cilët më herët e gjuanin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e ofendonin në mënyra të ndryshme, tash ata i ulën kokat e tyre dhe i nënshtruan hukmit apo pushtetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Muslimant, me të vërtet, filluan të jenë shumë të lirë. Dhe dëgjohej ku grupe vishin dhe pranonin islamin. Por Allahu Gjeleshanuhu vazhdimisht njeriu në sprovon. Pas kësaj, muslimanve u erdhi një sprov. Kështu që Fisi Hawazin me Fisin Thaqif, këta e bënën një koalicion mes vete që të bëjnë njerës ushtar për të luftu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Këtyre Kimlef u erdhi nga ajo se kur e pan se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam çfar fitore të madhe ka korë dhe se Meka u dorzu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam faktikisht paria të cilet e mundonin më shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju dorzu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe vendimit të tij. E këto than kishin mlef, si mund të ndodhë një gjë e tillë, ne nuk do t'i lëm ata rahat. Edhe bënën këta një koalicion, Fisi Hawazin me Thaqif, me Fisin Thaqif, dhe në kryet e këtyre ishtë një person
që quheshin Malik bin Auf, ki ishte zotriu apo i pari i Hawazinit, i fisit Hawazin. Shiqoni çfarë taktike këta kanë ndërmarrur. Malik bin Aufi, komandanti i tyre faktikisht, ki urdhëroi që njerëzit të cilët do të marrën pjesë në luftë kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të marrën me vete të gjithë pasuritë që i kanë. Ma vetëm pasuritë të patundshme nuk kanë mund t'i marrën. Ndërsa pasuritë tjera, pronat tjera që i kanë pas dhe kanë qenë të lëvizshme, bie fjala, devet, dhit, vend, pa marrë për asysh, që kanë pas, shembol, pasurit, fëmit, robrit, grat, kret i kanë marrë, i kanë jenë shpërngull, si me u shpërngull, për a mendoni, edhe jenë vendosur në vendin në luginën e Hunenit, në vendin që quhet Hunen. Aty ku i dalën në prit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po këta pse i murën edhe pasuritë e tyre me deve, me kuaj, me kretë që kanë pas? Ka pas rast dikush 100 deve i ka pas, 100 deve i ka marrë me vete. E kini parasysh. Pse e bënë një gjë, fëmijët, 10 fëmijë i ka marrë, krejt. Dhe më thënë, qka kanë pas pasuri që mund të lëviz dhe pronat e tyre, i kanë marrë me vete, qëllimisht që të bëjnë, të zhvillojnë një luft të ashpër me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pasi që edhe fëmijët e tyre do të jenë aty, edhe gratë e tyrati, edhe pasurit e tyrati, në mënyrë që këta mushrikët mos ikin kur ta shofën luftën. Pse? Se turposhte apo spaku do të dhimbet fëmiju dhe gratë e tyre dhe pasurit që i kanë atëri. Pra të gjitha elementet të cilat ata i kanë mbrojtur, kanë qenë me vete, i kanë patur me vete. Edhe prandaj, Malik bin Aufi, ki personi, ki komandanti, urdhëron që të merren me vete të gjithë këta, në mënyrë që lufta të jetë sa më e ashpër dhe më vendimtare kundër muslimanëve. Me vërtet vepruan ashtu. Edhe u përqendruan në një vend apo në vendin e Hunenit. Vend është Lugin, Hunen. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur dëgjoj për një përgatitje të tillë dhe ushtri e madhe ka qenë. Ka përgatitur ushtar. Edhe kanë qenë përgatitur mirë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur dëgjoj për një përgatitje të armikut të tillë, tha më njëherë ndërmori disa gjëra. Në një, dërgoj një vëzhgues të këta të armiku që të shumë dhe të vëzhgon situatën dhe numrin e ushtarve, përgatitjen, moralin e tyre që kanë pas për luft edhe kështu më radhë. Ai person i shkoj dhe shiqoj e kreu detyren, u këthi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoj për të gjitha gjërat. Pastaj, një përgatitje tjetër që e bëri Muhammedi sallallahu alaihi wasallam
ishtë se dikush i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, Safwan bin Umeja, ki ka qenë person i njohur që ka shitur dhe ka pas armë, ka prodhua, po ka bo tregtima, ato kryesore, armët e ti kanë qenë. Shpata, për shembull, apo mbrojtëse. Përgatitje luftarake ka pasaj. Por ka qenë ende pa u bo musliman. Dikush i thot për Amerit se në Allah vërës e mjera sërë Allah, filoni ka armë, por nuk është musliman ende. Qka të bëjmë? Ti kërkojmë dihem? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkoi ndihmë prej atij. Kërkoi ndihmë prej atij dhe ai vetëm me pyeti i tha: "A do të më marrësh që mos i kthesh më?" Se kuptohet ki ku ka jetu, normal domethënë ka qenë pushteti i islamit i më. Edhe ai me mendjen e tij ka menduar se edhe mund t'ja marrë. Ndërsa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, jo ashtu. Janë hua si të mundët me japësh. Hua. Edhe a e tha nuk ka problem. U dha atë sa kishin nevoj. Dhe çdo gjë që kishin nevoj, muslimat. Kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam unis me një ushtri që numronte 12.000 ushtar. 10.000 ushtar ishin që i kishtu bu prej Medines, ndërsa 2.000 prej ku? Prej Mekës. Se Meka tashmë ishte shliru. Normal ka pas musliman, të cilët dhe më thënë kanë qenë të gatshëm që të luftojnë. Pra, tani është zgjeru rrethi i muslimanëve. Por, si që të tashini, Allahu Gjëleshanuhu vazhdimisht, sidomos muslimanët, i sprovan. Sprov. I futën në sprov. Sprovat e Allahu Gjëleshanuhu janë të ndryshme. Dhe ndryshojnë. Prej një vendit, prej një popullit, prej një situate, ndryshojnë. Kse radhe, Allahu Gjëleshanuhu deshti besimtarët t'i sprovoj me atë se kishin harru luftën e Bedrit muslimat. Dhe çka thonin? Wa yawma Hunainin idh a'jabahum kathratuhum. Apo të shohëm ajetin kuranor që mos gabojmë. Nëse mund për shembull të gjejmë atë ajetin, thot: "Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a", thot Allahu dhe shan. Dhe ditën e Hunainit, kur ju umbështetët në numbrin e madh të tuaj, të juaj. Thojshi se armiku nuk mund në bëj asgjë neve, ne tani jena të fuqishëm, kemi numër të madh, nuk i kemi ato probleme. E haruan se ndihmëtar është Allahu Gjëleshanu, se ai që bën që sjell fitoren është Allahu Gjëleshanuhu. E Allahu Gjëleshanuhu deshti që t'u jep një mësim muslimanëve. Këta u mbështeten në numrin, vetëm në numrin e madh të tyre. Dhe i harruan gjërat tjera të cilat i bënin në luftën e Bedrit. Juve u kujtohet në luftën e Bedrit. Krahas përgatitjes, ashtë sa kishin, çka bënin?
vinin edhe lidhjet dhe i forconin lidhjet midis tyre dhe Allahu Xhaleshanu. Sikur në këtë luft u mbashtruan pas pasurisë, pas fitores dhe harruan një gjë të tillë. Edhe Allahu Xhaleshanu ata i sprovoi një moment, para mendo. Një moment i sprovoi siç e tashini. Por fal asaj se ata u përmisuan më një herë, Allahu Xhaleshanu përsëri të njëjtën, edhe pse dështuan në fillim, të njëjtën luftë e ktheu Allahu Xhaleshanu në fitore. Se u rikujtua atyre një gjatë tjo. Pra, besimtarja asë një herë nuk duhet të humbë mbështetjen tek Allahu Xhaleshanu, pa marë parasysh se çfarë mjetësh luftarake mund të ketë. Asë njëherë. Pa marë parasysh përgatitjen e fort që e ka. Sepse muslimani lufton për dinin e Allahu Xhaleshanu. Dini Allahu Xhaleshanu ka regullat e veta. Ka regula speciale të cilave duhet të përmbahemi gjatë luftës edhe gjatë edhe jashtë luftës. Kryesore, si ndodhi? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mlodhi 12,000 ushtarë. Musliman, thonin, a ka mundësi që ne të dështojmë? E pa mundur është. Pra unë mbështetën në numbrin e tyne. Dhe sikur mbështetjen tek Allahu Xhaleshanu, sikur e harua. Dhe Marki Baliku, para mendo, ki ka qenë taktiçari fort. Para mendo që farë personi ka qenë. I ka qu, i ka urdhru, që me gjithë familjet që i kanë pasë, me gjithë pasurit, dhen delet, devet, kush 100, kush 200, kush 300, kret i marrën me viti. Para me ndoni, që farë taktike ka pas. Edhe ki shkon maherët. Dhe përqëndrohet në pika kryesore, ku në vendin Hunejnë. Dhe i shpërndan ushtarët e ti. Një grup më një vend, një grup tjetër më një vend tjetër, edhe kështu që kur vinë muslimant me saba, më njës, edhe këta u vërsulen muslimantve, edhe kur del paprit mës, një këndi, një andi, një prej mbas, një prej para, grupe, të armatosur dhe muslimant u habiten dhe u hyri panika. Para mendo, fillun të ikin muslimant. Se ata unë bështetën në numërin, a ka mundë se ima më fitojmë ne? Jo, be. Harun të thoni, insha Allah. E harun ato parimet e Bedrit, e luftës e Bedrit. Edhe Allahu Xhaleshanu më njerë, se gjdo gjo mësimin, se gjdo gjo është në duar të Allahu Xhaleshanu. Gjdo gjo, në komandën e Allahu Xhaleshanu është. Ja për shembull që dhe ta shifni më njerë si e ndroj situatën Allahu Xhaleshanu. E shifni. Allahu Xhaleshanu hu e ka bë liqë, që ndihmën e ti, e sjell kur musliman do të jenë në përputhshmëri me ligjin e Allahut Xhaleshanu, në lidhje të fortë me Allahun Xhaleshanu. Edhe filluan muslimanët të ikin, se shumë keq i kapën. Ata nuk mendoshin se mund të del. Si janë të ardhë muslimanët para mendojnë atë vendin, atë kurinën, atë luginën,
veç kur dalen, një prej gjatas, një prej majtas, del tjetëri prej anësh, aj tjetëri prej para, grupe, grupe, edhe i rrethuan muslimanët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam transmetohet se e kanë pa në ditën e Hunenit se si ka vepruar. Thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori anën e djathtë. Se u hini panika muslimanëve. Fillon tikin. Para vendohet tikin. Edhe u shpartalu musliman, 12,000 ushtar. Dhe më thënë numëri, nëse nuk është morali i ngritur, numëri nuk bën asë gjatë. Nëse bindja nuk është e fort, se për çfarë lufton njeri ju, ata mendonin se numërin e kjenë e të madhë, dhe ne vetëm mendojmë tash për plaçka që do t'i fitojmë. Kuptoni? Vetëm për atë gjë do të mendojmë ne. Në atë kontekst. E nuk ka ashtu. Ashtu nuk ka në Islam. Thotë transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e Hunenit kur i ka pa shokët e tij apo musliman duke vepruar në këtë mënyrë se u hiri panika, thot, ka thonë, ja ibad Allah, o robrit a Allahut, ene nëbiju le këdhib, unë jam pejgamberi Allahut, mos harani, se për çfarë luftoni ju, unë jam pejgamberi Allahut, dhe nuk ka dyshim, nuk ka rena këtu. Ene bnu Abdil Muttalib, unë jam biri i Abdil Muttalibit. Se normal dhe më thonë ata të gjithë e kanë ditë se Abdil Muttalibi kush ka qenë. Transmeton muslimi tani se si u zhvillu situata në ditën e Hunenit. Do më thënë, hadithi i sakt është. Thot, transmeton muslimi prej Ibni Abbasit. Thot, unë, Ibni Abbasi, kam qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk jam nda prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e Hunenit. Unë bashkë me Ebu Sufjan. Bashkë me Ebu Sufjanin. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte hipur në mushkën e tij, ka pas një mushkë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tij ka qenë, dhe e ngante mushkën në drejtim të armikut. Ibni Abbas i thotë, unë e mbaja atë mushkën për litarin, qëllimisht që mos shpejtoja ajo, edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ngante, mos shpejtoje dhe të afrohet afër armikut që të rrezikohet jeta e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Se muslimanve u kishte hip panika, nuk lufton të askush, pra mendo, nuk lufton të askush. Pastaj, thot, mu më tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Abbasi ka patur zanin shumë të lartë, të ndishëm e ka pas zanin, është dëgju mirë. Dhe thot, mu më tha, thirë ku janë ithtarët e semrës. Semra është, dhe më thonë, një pen, nën të cilën, kur mbajt beslidhja e Hunenit,
Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e mbajti edhe një beslidhje të Ridvanit, nëse u kujtohet. Kur dëgjoj për shembull se Hazreti Osmani është mbitur në Mekë, a u kujtohet, sa u kujtohet nuk e di, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë çka bëri? Tha, tash do të hapëm besën për vdekje në rrugë të Allahut xhaleshanu. Se ja hante mendja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se mund të kesë luftë. Andaj ka nevojë për beslidhje. Musliman të betohen për vdekje për hir të Allahut xhaleshanu. Pra tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Abbasit, thirr ku janë ata të cilët kanë marrë pjesë në bejatu e Ridwan, në më dhënë ithtarët e Semrës. Thot unë, kur thira, o ithtarët apo pjesë marrësit e bejatu e Ridwanit, ma mirë të themi kështo. Ku jeni? Thot besoni, kur e dëgjuan zërin tim, ata thot, ato të gjithë umlodhen dhe than u të bun, si ishin të shpërtalun, u të bun dhe than, ja gati jemi ne. Edhe thot më njëherë u vërsulen në drejtim të armikut. Se normal, ato e kanë ditë pse i thret. Në më thënë, ku jeni, shka boni? Pse nuk luftoni? A u kujtohat juve besën që ja kini dhonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për vdekje në luft për hirë të Allahu xhaleshanu. A dhe thot ato fillun t'i sulmën dhe t'hinë në përleshje me armikun. Pastaj u thirë, apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, thirë ku janë ensarët? Ensarët ku janë? Edhe ensarët më njerë, kure dhe gjuhë zëri, tha ne gati jemi, edhe ato u vërsulen. Kure pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se tash faktikisht u organizuan muslimanët, dhe filluan të luftojnë me armikun, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, tash do të vijë fitorja. Para me ndohë, pas shpartalimit, u shpartalohë musliman, tash më njëherë, vinë fitorja. Pse vinë fitorja? Se tash musliman, faktikisht, mbështetjen që e kanë patur tek Allahu xhaleshanu hu, u rikujtua atyre një gjë e tillë, edhe nuk mbështeteshin dhe e pan se numri nuk bën asgjë nëse nuk është mbështetja tek Allahu xhaleshanu. Dhe nëse nuk është e morali i ngritur. Kuptoj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë atëherë, mori pak dhe apo zallë që ka pas atë. Edhe e hudhi në drejtim të mushrikëve. E hudhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në drejtim të mushrikëve dhe tha: In hazamu wa rabbu Muhammad. Dështuan pasha Zotin e Muhammedit. Do të thonë dështuan mushrikët. Pasha Allahun dështuan këta. Do të thonë nëse muslimanët e tregojnë atë burrin e tyre, sinqeritetin e tyre dhe luftojnë kundër atyre që duhet luftojnë, atëherë vindihme Allahu të reshanu. Vindihme Allahu të reshanu. Para me ndoni, thot, ata qëfar moralit lartë kishin mushrikët, kur i panë se muslimant po luftojnë me ata, më njëherë morali i tyre ra poshtë. Se muslimon treguan një guzim të rallë, vetëm luftonin.
si kur u kujtu, do më thanë, plotësisht, atë që i kanë thonë beslidhjen e Ridvanit. A dhe, para mendoni, mushrikët u detiruan që të ikin. E kundrët të ndodhi tash. Mushrikët u detiruan që të ikin. Dhe pasurit, kjo është me rëndësitash, pasurit që kishin të bëjnë me fëmi, me grat, me dhend, me devet, me kretë që ka i kishin marë, i përmendam në fillim, ato s'ka nevojt ashtë i përmendim, kretë i lanë në duar të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, do më thonë si plaçke muslimanve u ba. Këta ushtarët ikën, për e mendojnë. Dhe aq ikën, sa që shkun deri në Taif, për e mendojnë. Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e caktoj një person për të rujt, për t'i rujt plaçkat, plaçkat, sa pasuri ka pas atë nuk dihet, para mendo. Pasuri e madhe. Se tham, ata nuk kishin lën diçka që kanë në shtëpitë e tyre, e mos e kishin marrë. Kur i kanë marrë, para mendo, edhe devet, dikush ka pas 100 deve, 200 deve i ka marrë krejt me viti. Para mendo. Do më thonë, e kanë, janë betu se do të vdesen të gjithë, me gjithë pasurit atë e kretë. Dhe do të luftojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra, muslimanët fituan një plaçk të madhe sa që nuk dihet, do më thonë, numri i plaçkës. Do më thonë, plaçke bolshme, prej kretë lojeve, edhe njerës, edhe pasuri, por edhe kafsh, hajvanat, edhe kafsh. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i caktoi se kush do të kujdeset para ato pasuri, në vendin e quajtur Gjarana. Aty, dhe vetë me ushtarët tjerë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shkoj dhe i ndjekshin armikun deri ku shkoj, deri në fund, para me ndo. Nuk jenë mjaftu, vetëm në atë vendin në fush betej. Ikin edhe t'ilon, për shemë, të shkojnë t'ikin. Jo, kanë shku pas tyre. Shifni, se çka bëhet nëse njeriu e lidh zemrën e tij me Allahun Xhëleshanu. Ju e dini, e përmendëm, pa, në fillim çka? U coptu unë musliman në fillim. Dhe u shpërtalu unë. Por, pse e bënë një riorganizim dhe një rikujtim të parimeve islame, më njëherë erdhi suksesi dhe fitoria nga Allahu Xhëleshanu. Në rregull. Ata, mushrikët, shkuan dhe hynën në kështjellat e Taifit. Para mendo, deri në Taif kanë shku, kanë ikë. Muslimanët basu kanë shku. Edhe u strehun në për atë kështjella, dhe kuptohet tash muslimon të kishin marant. Se ata të strehu, muslimon të jashta, edhe ata fillun të gjujnë muslimon për nalë, prej kështjelave, të gjujnë. Normal, kështjela dhe më dhënë të përgatitura për luft, me ato vrimat, e vetëm në për vrim, e ven, atë, shigjetën edhe i gjuhën muslimant, a muslimani tash duhet të djege
do një pjesë për shembull, apo ta rënoje do një pjesë apo të bëje çudira, po atëherë mund të hem brenda. Ashtë do më thënë shumë rronë, ato shumë malete kanë pasë. Dhe transmitohet se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam deri 19 ditë parafërsisht i ka rrethu. Pra nuk është fitu kundër muslimanëve, kundër ajo nuk është fitoria, nuk është arritur si mendojmë ne. E, që të i pak, do më thanë, ka luftu edhe për kjo, me ditë para me ndohë i ka rrethu për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato. Me ditë, transmitohet se 19 ditë, ka një transmitim 20 e kusur ditë. Para me ndohë, ata i kanë gjujtë muslimant, muslimant që në mundu, që të deportojnë brenda në kështjellat e tyre, nuk kanë mund. Dhe një ditë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: shiqoni, ne duhet të kthehemi, më mirë është që të kthehena se nuk mund t'i sulmojmë tashmë. Kto kanë ikë dhe ne ato vetëm na sulmojnë. Dikush i tha: ja Rasulullah, po nuk e kine çliru e ndeket vendin këto. Dhe më thënë, sikur ata kanë të regu gatishmëri që të vazhdojnë. Atër për jamere në semë thëtë po, nëse dëshironi, po rejme pra. Po shqyri që kanë dodhe. Për jamere në semë u tharim, normal, armiku, sulmon, dhe pati lëndimet mdoja. Në palën e muslimonve nga ana, kuptohet e mushrikve. Dhe Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nesërmit tha: po shkojmë. Asnjë nuk dul thotë se jo, po shkojmë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atëherë filloi të qesh. Domethënë si është njeriu. Dje dulën dhe than se jo ja Rasulullah po rim. Amo kur e pan se po sulmohen, atëherë than rrezikohen, atëherë than po shkojme, pra. Iqë nuk thanë, jo, kur tha Pejgamberi. Pejgamberi thanë vetë tha, qëllimisht, po shkojme sot e pra, për nesër. Asë një nuk tha, jo, s'po shkojme. Pse e pa në zori. Në regë. Tash, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po kthehet. Normal, do të kthehet në vendin ku kanë qenë, ku ka qenë plaçka, robër, plot, numri mafi robërve, gra, fëmi, edhe kështu më rath. Transmetohet, se Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë për këtë luftë, ai që ka dëshmi se ka mbytë ndo një person për mushrikve, a i leta sil dëshmin, dhe unë ati do t'i jap atë pasuri që e ka ajt person të cilin e kam byt. Se gjdo person ka pas pasurin tek Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si plaçkë. E kini parasysh. Transmetohet se vetëm një person, pra me do, ka pas plot tjetë, po për një person transmitohet të cilin e kanë quajtur Ebu Talha, thot ki kam byt, ka pas dëshmi se kam byt 20 vetë. Paramendoni sa pasuri ka fitu aki. Sa pasuri ka fitu. Sa pasuri kanë pas ato 20 vetët, kret, në më thënë i ka marrë ki person. Ki personi e ka pas në këtë luft, e ka pas edhe gruan e vetë, Sulejmi, apo Selimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shef këtë gruan, i thot atije, Selimi, apo Sulejmi,
thot po, thot ja Rasulullah. Ajo ka patur në dorën e saj një hanxharet madhe. E buri i saj e pyet, i thot, qka bën me këtë hanxharën të? A ma dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem atë. Thot, unë këtë hanxharën e kam si mbrojtje. Nëse vinë do një armik i Allahu xhaleshanuhu, unë e sulmoj me këtë hanxharën. Do më thonë e mbroj vetën time. Kuptohet se ne nuk e sjellim këtë transmetim ashtu më kotë, për kotë e kotë. Po që të tregojmë se edhe gratë kanë marë pjesë në luftë, por jo të luftojnë. Po çka? Të ndihmojnë ushtarëve të muslimanëve me lidhjen e, për shembull, e varave, e plagëve, me ndihmën e ushtarëve duke u dhënë ujë, duke u shërbyer atyre, pra lejohet një gjë e tillë. Por jo të merr pjesë drejt për së drejti. Kur i lejohet të merr pjesë si luftëtare, për shembull, bëhet si ushtare, i lejohet kur është, në më thënë, luftë civile. Atëherë ka për obligim. Dhe nuk e pyet as burin e vetë, dhe as kënd nuk e pyet. A dalë, a mos dalë. Atëherë ka për obligim. A përndryshe, nëse ka front, atëherë ka të drejt të shkoje si motër medicinale, ma mirë me thënë kështo. Për ndihim diçka. Në më thënë, pastrimin e plagëve, të shërbejnë për ujë, për t'i bajt, për shembol, të plagosurit, edhe gjira të ngjashme. Në rregull. Tani, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem po i ndan plaçkat. Jenë paraqit njerëz të ndryshëm dhe me natyra të ndryshme. Me natyra të ndryshme. Para mendoni, vinë një beduin tek pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i thjesht, i rëndomt. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka pas një gun, një gzoft, themi, apo një kaput. Normal, ai kaputi ka qenë i thjesht dhe i vrasht. Kështu që kur pejgamberi sallallahu alejhi vesellem më ka kthy kokën, për shembull, ka lëviz qallë kokën, i ka lënë gjurmë jaka ati e asaj gune, e ati kaputit. Dhe më dhe ka qenë i vrasht të epër. Nuk ka qenë prej pambuki si të tash, për shembull, sa dush lëviz e koka, nuk, s'ka kur një problem. Apo prej materialeve, në më thonë, përpunume. Nuk ka qeni përpunume, si duhet. Vinë një person dhe janë gjithë e kapën për pejgamberin sallallahu alejhi vesellem për gunën e tij, për kaputin. I dhe i thot, jepëm prej asaj që ka dhënë Zoti, edhe janë gjithë pejgamberit, pra mendo, për kaputin, kështë e takë, e shtërgon me i. Thot, ju pa, gjurëmën që e alla në qafën e ti ajo guna, pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thotë, zbëni asgjë. Ka qeni qetë, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. E ka kuptu se ajo është njëri thjesht. Ka pas aty edhe personat të cilët sa e kanë pranu islamin. Me natyren e më parshme ka vepru, e cila nuk përputhet me edukatat islame. Njëri i thjesht. Kryesore, tash pejgamberi sallallahu alejhi vesellem po i ndan. Paraqiten njerëz të fisit Hewazin,
kush para që të redini, që ato që i kanë luftu muslimat, edhe vinë prej Taifit atje ku kanë qenë strehun, apo dikun tjetër pa marë prasysh, dhe vinë si musliman, kanë pranu islamin tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Normal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dhe ndarjen e plaçkave, dikush ka marë, 100 deve i ka fitu, dikush 200 deve, dikush ma pak, dikush pa marë prasysh. Vinë këta, fisit Hawazin, dhe thonë, ja Rasulallah, ne e kina pranu islamin, dhe kërkojmë plaçkat tona, fëmijë tonë, gra tona i kërkojmë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, do të zgjidhni mes doni të mirni njerëzit apo pasurinë që e keni këtu të. Adha ato e zgjidhe e tyre ka qenë njerëzit t'i marën. U janë dhenë njerëzit. Por normal, ndo një prej tyne i ka taku dikujt prej muslimanve, është ndajo. Kej parasysh. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem detirohet që të mbaj një fjalim mes muslimanve. Dhe thot, si që shihni kanë ardhë disa prej Hawazinit, më dhe fisit Hawazin, të cilët i kanë luftu deri pak para, dhe kanë pranu islamin, kanë bërë teube, tek Allahu Zëreshanu, a ka mundësi dhe i kërkojnë plaçkat e tyre, kërkojnë njerëzit e tyne, a ka mundësi që ju, kush dikush prej juve për shembull, i ka taku diçka, t'ua ktheni. Të gjithë than, po than, ja Rasulallah, pra mendoj çfarë musliman kanë qenë. Edhe pse dyhet, mo, tash ajo, ka shku. Po i than, ja Rasulallah, e pranojmë një gjatë të tijë. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, shifni, në islam ka një regull ku veprohet me njerëzit të cilve mund t'u azbutish zemrat, veprohet pak më ndryshe. Apo me njerëzit të cilët janë personalitete, apo janë njerëz të cilët kanë ndikim tek tjerët, mund të punohet me ata në mënyrë më të veçantë. I thonë, el muallafa qulub, dhe atyre që mund t'u azbutish zemrat e tyre ndaj islamit. Atyre çka? Atyre mund t'u japësh edhe diçka. Prej pasuris fondit të muslimanëve. Mund t'u jep. Po bile ju e dini, u takon atyre edhe prej zekatit, që Hazrat Omeri e ka anulu një gjatë të tillë në kohën e tij, se nuk ka pas nevojë më. Ma qartë, nëse për shembull ndonjë person musliman kanë mundime të mëdha prej atij, shërbime të mëdha kanë prej atij, muslimanëve u lejohet që të japin prej zekatit apo prej, si që do të veproje për Ameri Salosan, që azbutje zemrën dhe ato shere dhe ato të këqia mos vabojnë muslimonve, apo e person mos vabojnë. Keni parasysh, kjo është më thonë regu. E tash për Ameri Sallallahu Alaihi Wasallam i pyetën ata, u thotë, ku është e Maliku, do më thonë komandanti i tyne, qka banaj? Ata i thënë se është e më tajf, i strehun. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i tha, shkoni dhe t'i thoni, nëse ai dëshiron që t'ja kthej familjen, fëmijët, pasurinë, dhe plus ati do t'i jap 100 deve,
Dhe më thonë, kjo është e diçka special. Keni parasysh. Diçka special. 100 deve do t'ja. E mund të paramendoni, kur ka qenë në gjendje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, 100 deve t'i jape, mund të paramendoni sa pasuri është mbledh aty. Sa plaçk ka pas aty. Aty jep 100 deve. Me shleperat ti marrësh 10-15 shleperat i mbushish me mall kret. Aq do më thonë bëjnë ato. A dhe ato shkën i tregojnë, i thonë, ka thonë pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, si ta pranojsh islamin, ti këthen familjen, fëmijët, dhe plus, 100 deve i kije. A dhe pranon. Pranon. Dhe bëhet për muslimomet më irë ma vonë, pas të hej. Kuptohet. Bëhet për muslimomve të më irë. Vynë të pe Ameri sallam, Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ja jep ato. Këtë çka ka pasur. Ja jep, normal, e pranon Islamin dhe bëhet musliman më vonë, bëhet kuptohet musliman i mirë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e di se pak jeni lodhur, edhe çka do ta përmendi, edhe ta përfundojm. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në këtë luftë undan prej pasuris, prej plaçkës, edhe disa personave të cilve është dashur me zbut zemrat e tyre që kanë qenë Mekas. Mekas kanë qenë, të Mekës. Edhe atyre u jep diçka. Hinë kjo punë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka ndihmu apo u ka dhënë para atyre në veshin e ensarve. Dhe ensarët para mendo reagojnë. Reagojnë. Thon para mendo njeriu si është, njeriu është, gabon. Por duhet të mendojë mos gaboj. Thon Allahu Gjeleshanu ja falë të Muhammedit, sallallahu aleyhi sallam. Ka shku të ndihmoje disa Mekasve, të vazbutje zemrat atyre, a kurse shpata tona ende, por redhin gjakun e armikut, ende nuk e në tha pre gjakut, në më thënë taze i kina, hala me gjak taze, të luftu une, a Muhammedi, sallallahu alejhi vesellem, ka shku të ndihmoje me kasve, të vazbutje zemrat për një islam. Këtë fjale kanë thonë, para mendonë. Mbrin në veshën e pejgamberit, sallallahu alejhi vesellem, një gjë atij. Këto gjitha janë mësime, për ne, edhe prandaj ne i përmendim këto. Nëse komandanti, udhëheqësi i muslimanëve ka caktuar një gjë të tillë dhe ai dihet se është i mirë, nuk bën më u përzin ato punë. Nuk bën më u përzin ato punë. Para mendoni tash, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem shkon dhe bisedon me ansarët. Thotë, kam dëgju se ju kini thonë kështu, kështu, kështu. Thonë po, ja Rasulullah, dhe i ulin kokat, u vënë turp, bare. Shqyqoni, thotë, juve a umbet syri të një barishte, është prej për pasurin, që va ka dhonë si barishte, apo të themi ma mirë të një bagël, nuk dusha të thëmë këtë, po që të kuptoni, në më thënë, ma mirë. Apo të diçka që e më në fund bëhet bagël, asë gjëzohet, atë ajo të dhëmbet së i rjuve.
edhe konstatuat për një gjotë ati, se unë atyre u pa hamdihmu, dhe më thanë se konteksti ka qenë si kur pe Ameri, dhe më thanë, sërëllosëm, ka anu ka me kasët, edhi, gjë se i ka harruën sërën, edhi, në atë kontekst. Thot, o, ensar, shumë fjallë ka folë për Ameri sallallahu alaihi sallam, po unë dhe t'i themë ato pak e s'ma shkurt. O, ensar, unë për ju nuk e zgjo dhe atë barishtën ato, apo atë mu e përmendja dhe njëherë. Se për ju ajo është nuk ka vlerë. Për ju unë e ku më zgjedh diçka që është e më e vlefshme. Pra nëse ju nuk merrni prej asaj, apo nuk u kumënda prej asaj pasurie, ajo është më mirë për ju. Ju do të meritoni që të jeni të haudi im, të pishina e ime ditën e mahsherit. E këni dhe gjuhu ju, o më thënë haudin. Pishinën të cilën dhe të ketë për Ameri sallallahu alaihi wasallam, aj uj burimin dhe të ketë për kuj prej Kautherit, prej Gjennetit. Aj që dhe të pije prej asaj, nuk dhe të kese etje, as njerë. Thot, unë kam dashur për ju, se ju e meritoni një gjëtë të tjilë, du apë ketë. Në thënë, Gjennetin e Allahu dhe shumë. Ahiretin dhe vap juve. Joni një fundrin. Ajo hargjohet. Ajo shëndrohet në ndyrësir fundit. Mosu jetë lakmija ate. Zdoherë kër i folët e për Ameri sallallahu alaihi wasallam fjalet, ata thonin po, e dëshmoni se me dhe vërtet, ashtu është ja Rasulullah, ne kina ka bu. Ne kina ka bu. Dhe kështu, ensarët e fitun edhe bekimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me një gjë të tillë kur pranun që mos marrën ata. Se kur komandanti i muslimanëve nuk tep dhe një plaçk, ai ty të vlerëson më tepër. Ti e më i vlefshëm je. Dë vlerëson më tepër. Ajo plaçka vlen për ata njerëzit të cilëve duhet me vazbut zemrat. Nuk janë stabil. Janë labila. A ty, i cili ke ndihmu për islam, i cili ke qeni gatshëm që çka ke pas prej pasurisë tënde të jandash vllau tënd me të cilin ke qenë vlla, me të cilin je bë vlla musliman, ti nuk duhet ta kesh vendin aty. Pra, ansarët e pranun një gjëtë aty, dhe thanë se ja Rasulullah ne gabim plotësishtina, atër për Ameri sallallahu alaihi wasallam, shumë fjalë, për nuk duhet që atë më thanë ti them, kretë do më thanë, se për Ameri sallallahu alaihi wasallam shumë fjalë më ka thonë. Më shkurt. Atër, ata e merituan edhe një gjatë tjetër për Ameri sallallahu alaihi wasallam, për atë se nuk pranun të marrën për e saj. Thanë, për Ameri sallallahu alaihi wasallam tha, fasbiru, duroni deri të takoni të haudi. Në më thonë janë, jeni të garantuar ju. Të garantuar mjeni ju. Dhe pas taj për Ameri sallallahu alaihi wasallam tha, Allahumma rhamil ansara wa ebna el ansari wa ebna e ebna il ansari. Pra mendoj që ka fitun këta. E fitun atë që është shumë më e madhe. Se sa pasuria. Se sa ajo që shëndrohet në ndyrësirë, fundit. Tha, për Ameri sallallahu alaihi wasallam, Zoti im, më shiroj e ansarët,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të bëje lutje për ty, për të mendo. A dhe çka do thot ajo? Lutja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk thehet prap. I garantuam është e person. O Zoti, mëshiroj ansarët dhe bit e ansarve, por edhe bit e bitve të ansarve. Sa gjenerata u bon? Të bekum qofshin ata. Dhe mëshiroj, o Zot. Pra, që mos e zgjatim, më tepër, kjo ishte se i përket luftës së Hunejnit. E pa, se me të vërtet luftë e Hunejnit, siç edhe lufta tjera, ngërthejnë mësime të famshme për muslimant. Por ka nevoj që muslimani t'i analizoj ato, analizë bëje, edhe me të vërtet në fund dhe dalem një përfundim shumë të mirë. Pra, kjo ishte se i përket për luftës së Hunejnit, inshallah, në mësimin e arshëm, do të flasëm për një luft tjetër, për sonde mjaftohëna me kaqë, velhamdulillahi rabbil alamin.